Berisha ka problemin e madh me ambasad, me SBA-t. Dhe e gjithë fabula që ai ka ngritur dhe e gjithë protesta që ai zhvilloi kishte një qëllim, që tregonte që në fakt Amerika nuk është ajo që ne ëndërrojmë dhe besojmë. Amerika është një shtet, sipas Berishës, si gjithë të tjerët, i cili mund të korruptohet. Dhe me këtë korrupsion që ai pretendon që ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund ndodhin dhe ato që i ka ndodhur atit, që të shpallet në ngrata familjarisht për minim demokracie dhe korupcion madhore. Pra, a i po tenton të bëj një loj sulmi frontal ndaj besushmëris që kanë shqiptarët ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Momentin që a i arrin që shqiptarët ta humbin besimin nga SBA, do të thotë që a i ka arritur t'i bindi shqiptarët që në ngrata ndaj ti nuk është një gjë e cila ka baza reale, por është pjesë e një komploti kundër ti. Pra është e gjitha halli i parë dhe i fundit që ka Sali Berisha sot, është non grata. Dhe çdo lloj lëvizje që ai e bën për të delegitimuar SBA, që të delegitimoj non gratën që është vendosur nga SBA. Të njëjtën gjë ka bërë dhe me ambasadorin britanik, e cilëson si një të korruptuar të radhës. Pra, sulmi i tij frontal është ndaj atyre që e kanë shpallur në ngrata. Mbaje mend, dje për shembull ishte një kryeministri i Bavarisë, i landit Bavaris, që është antar i Partive Popullore Europiane, dhe ai nuk e takoi Sali Berishën, që edhe Partia e Doktorit është pjesë e Partive Popullore Europiane. Pra, ai e shef vetëm të izoluar nga të gjitha anët. Dhe çdo shtet ose çdo lider i cili i del kundër dhe nuk e qas, nuk e pranon, nuk e njeh, nuk e takon, ai e fut në thesin e të korruptuarve. Pra ka kapur kauzën e korrupsionit dhe thot tani Edi Rama ka korruptuar amerikanët, ka korruptuar britanikët dhe shumë shpejt besoj se Edi Rama do dali dhe ai që ka korruptuar të gjithë bashkimin evropian. Është pjesë e strategjisë doktorit, domethënë i dal për hajër, por është punë e tij. Mirë, po.